fëmijën e koshit që i kemi pas në Mahad dhe i përmeni në shumë emisione. Për e tyre familia e Msikreshës, të Zjadrit dhe Agjinur, që i kemi pas... A, jeni familie afër? Jemi rritë me një ndërtesë. Okay. Kresha ka qenë në katin e tretë, ne kemi qenë në katin e dytë. Agja Abdyl, njani prej somatologëve të shqunë të Mitrovicës, Sinan Prekazi, kardiolog shumë i njoftun, po ashtu pi Mitrovicës që ka njetu në Skënderaj. Edhe një pjesë e madhe e kojshive me cilët kemi da bukën, kripën, zemrën, qajin, dashnin, dhe të ajo ngrocia më në kështë, sepse dinamika jetës ka bo që ne në Prishtinë sot pak e njohim kojshitë. Pak fëmijë që shoqënohen me fëmijë që jetojnë në afërsi, edhe për shkak të dinamikës jetës, po e di që sa herë mami ka shku në punë, kur s'kemi met me gajle që a na mungon diçka, sepse kur është gatu në hymjen, familje, është gatu për gjithë mahallën. Qëfar kujtoj prej rezolës, trakla janë vikendet, kur mami dhe babi kanë pas pushim, edhe kur kemi shku, ndoshta njëna prej grimcave matë mira të fëminis tonë, prej ushqimit gjushës pitës që i ka bo, që haloj ka malin edhe shijen e tyne. Bal provoj mi bo, po kur njerë nuk bon, nuk bon. Sve aqëlloj nësë njerë. Sve aqëlloj kur, se kanë pas. Ka njerë të menoj që nostalgia e fëminis, edhe ato grimësat e malit, ato gjana që nuk e dija kanë qenë ashtë mira, po gjithmonë të alojnë atë shien që kur si kësë janë përsërit ma. Prej dardave, reqeleve, pekmezi bëhatë shumë, në rezolë ka pasë për para shumë. Dardha, pekmezi, kështu ju thojshin edhe, e majnë me në verën, sinën e verës gjatë gjithë kohës, sa jam vjelë, do të të në vjeshtë, gjushja ka... përgadit pekmez, edhe ato e kumë lypë shumë, pak ka darda sot, pak përgaditet. Nuk është taj kvaliteti që ka qenë. Nuk është taj kvaliteti, sepse duhet një sasi shumë e madhe, dardave për një pak, pare pak. Me qenë kvaliteti mirë, se ka ende gratët cilat punojnë, po janë në numër më të vogël. E të regëm, shumë mirë që e përmendit, dhe më thonë edhe këtë pjesë të ushqimeve, krejtë këto se ma kujtove edhe mu, kërhen Qysh prej oborit, ajo aroma që vjen. Edhe kur nuk teket prej menit. Era shpis. Po ta shumë në që ka po ta shirë me bu një krasim, i ketë dy fmi, edhe djallin e ki 20 vjeqarë, bazën 15 vjeqe. Edhe ta shumë bu një krasim kohës tënde edhe kohës të fëmive sot që shjetojnë e përmende. A kam provu ata reqelin e gjemin e këto shpis? Jo, nuk provojnë shumë se nuk e di, ndoshta pse ka ma shumë. Unë vazhdojme me ndu që fëminia jone, gjeneratës tonë, ka qenë shumë e mirë, ka qenë shumë fëminie lojnave, lodrave që i kemi ba dhe në mahalë, dhe lodrave cilat i kemi ba në fshatë, edhe dasmave, këto ceremonit cilat kanë pasë ngrocine vetë, mbledhjes e familjes që ka qenë njëna prej gjanave matë mira që na gjdo vikende kemi ditë që kemi më bua bashkë me gjallartë. Gzimi ma i marë. Kemi provu gjithë shka në, sidomos në lojnë ato edhe në mahalë, po e di që veç kur jemi unë tu shumë, dhe nga ka thirë mami me ngërbuk, kemi këthi prej lojës kështu. Për ndryshe, sot fëminia, teknologjia ka avancu shumë edhe ka ndru dhe mënyrën e jetesës të fëmive. Fëmit e gjeneratës time, ose fëmit e gjeneratave të sotme, dalojnë shumë prej edhe joni dhe tana, janë fëmit cilët përshtatën me gjeneratën e tyne. Ma shumë në për, ma shumë me teknologji, ma shumë me preokupim gjana cilat ata sot për ata sot janë interesante. Ma pa kurishtje për t'kallunën, sepse ka ndryshu shumë njeta. Po, diçka që ka qenë shumë knaci, trakla familjet kanë qenë shumë të lidhura. Hala, unë e kujtoj fëminin, e kojshit që i kemi pas në Mahad, dhe i përmeni në shumë emisione. Për e tyre familje e Msikreshës, të Zjadrit dhe Agjinur, që i kemi pas... A, jeni familje afër? Jemi rritë me një ndërtesë. Kresha ka qenë në katin e tretë, ne kemi qenë në katin e dytë. Agja Abdyl, njani prej somatologëve të shqunë të Mitrovicës, Sinan Prekazi, kardiolog shumë i njoftun, po ashtu pi Mitrovicës që ka njetu në Skënderaj. Edhe një pjesë e madhe e kojshive me cilët kemi da bukën, kripën, zemrën, qajin, dashnin,
Do të ajo ngrohtësia më në kosh, sepse dinamika jetës ka bo që ne në Prishtinë sot pak e njohim këtë shit. Pak fëmijë shoqënohen me fëmijë që jetojmë në afërsi. Po. Edhe për shkak të dinamikës jetës, po e di që sa herë mami ka shku në punë, kur s'kemi met me gajle që a na mungon diçka, sepse kur është gatu në hymjen, familje, është gatu për gjithë mahalën. Po. Edhe kur është bo, çka do që është bo, pitja, ushqimet, ambëlsirat ma pak, po edhe ato, jenë do, edhe ka qenë njëna prej dukurive që halo kam qefu mungon me qu pak pite dikun këshi, sepse gjithmonë ajo që e përgati për shemull, njëna prej grave të zojat për shevës që e kemi pas këshi, Sabria, të zja Sabri i kemi thonë, pite cari ka gatu i kumë thoma me pse si kemi në sfodim në mi bosi kësaj, sepse gjithmonë ajo pjesa e voskele këshive sar ka ardhë, jemi gjithë familja, 5 mitë kemi jemi tur me marë ka një grimës, dhe ajo e ka bo shumë madhështore,